Ирландкаша, поле, дюпапикаша, поле, хипаниаша, бос, и шком колонтер, ньо, че ту, ту маковци береш, еле ерла тен пештин. Кур зюпан пештин, стани тай води токон пор, боса тя на кона, ту, мистин дю гро, мен за дот, шпионат ма, стюне си баги, му, че мам ксю мнера, по, уне, едиша, Te ceni vë mëllë që në bërë, të kërë prej të rëzë. Ja, ja, unë e shodhe për të kodre, ja krej kodre. Edhe hina për park, dolla pej parku, se ditën ka shkova, shkova të shpia, kërsi të ndirë. E kështë një pa marro shpia në që atje, edhe e rrë të shpia. Tashtë, hina në ramë së dekëm, që të në pej pune, ku mojtë lë pa lupte, ku mojtë mas lupte, Shkjeti këmë pas, rej dere, jo marë me punë bojësis. Edhe që ta shte kom një ljopë nara me një veqë. Muë, në lundë. Muë, jëmë koni vogën, porës së këmë pas. Jëmë koni burgë, porës së këmë pas. Jëmë dojë për burgë, porës së këmë pas. Porja, kur muë së më kanë të rëtuë, se së marë me pare. Punë e keqe, kur së më kanë të rëtuë. Shpirnoja për shqiptarë, kur së më kanë të rëtuë. Unë e këmë kësit, këmë nërkuë, këmë shakuë, gjëpti këmë nëra atje, veç me njërë të një. Në pikë vërës, këmë kësit, këmë punë me njërë, punë me njërë. I këmë bo 78 vjetë, 20.000 euro i këmë zaradit. Me bështë ljopës, me bështë kësës, edhe ato e këmë në gjëllit me marruë katën e për edhe në dhemën jëmë ronë zërë. Por e këmë, Më bojdare. Këtë që këmë po kërkuna, këmë një muë, babës, mizës, dalëve, medjëve, me që këmë posë mënësi. Një lundë. Valahe, drejtë me të kalëzue, që aty një që këmë po mirë, asë një me të njështë më kanë kryje. Ke bë mirë, për nuk të kam përkrasë. Nuk kam përkrasë shtetë. Masë po shtetë që më ka përkrasë, që kë shtetë që që tashti. Edhe, qeveria Kosovës më kanë përkra kërë. Qërë më përkra mua qeveria Kosovës? Hajde shko, punë me shko. Hajde këfori, punë me këfor. Hajde lepsi, punë me leks. Hajde miku, punë me mënyr. Hajde që kje, punë me që kje. Tanë qeveris Kosovës, dhe të që ka qërë me në televizor i kohën një kanë shqiptarë. Mi au morë, mi shkinë bërgë. Me prej armët, të s'kanë qovë një shqiptarëve. Gjinja i kanë pukë, për shqipnija këto, e në mëronë po fi, na jena bo shtetë, shqipnija shtetë, dy vota i kemi në kombat bashkume, dy në dinjina i kemi në kombat bashkume. Edhe, na duhet me punu për shtetë të unë. Si ta zhvillojmë këtë shqipë? E, ta shqipë, që bashkot këtova me shqipnijë. Po? Në shkem nevoj që tash më bashkuet, po që bashkuet Kosova me Shqipni. Nuk duhet Kosova me bashkuet me Shqipni, po Shqipnia me Kosovë. Bashkuet Kosova me Shqipni e hu për djevën lopën e gëllopën e mitrojësën. Bashkuet Shqipnia me Kosovë, shup Kosova kërta. Duhet me konë dynja verdishëm për qëto. Mazja dhe unë fendrej shumë për kuën tënde që këndarës të të menejve dhe naturisht që në intervjitë në rrëzë dhe të plasim edhe për gjërat të tjera edhe më të rëndëshme si sara me jetë. Une dhe të jeti një intervjitë për popli shqiptarë, pej 45-ës. Për vuajtë të shqiptarëve në përgjithi plasë. Pej 45-ës, që shka ndodhë në kuën e Jugoslavijës, që shka ndodhë me shqiptarë, Qështë nda shqiptarën në katën a undë, edhe qështë ka është shpartalimi Jugoslavisë, qështë në të pëndurët, edhe qështë ka është këtu, e qëka ka hupë, edhe që ka fitu që ka është këtu, ata njështë, edhe qështë në të gjinja që ka në bashkëpua atyne, edhe në pasënue që ta shkretja në për qeveria, për dhe këtyne dhe të vje funi që tyne që në pasënue, dhe të shkuj në gjithë, Dhe dhe nënë këta, dhe të mërët pasonia, kur Kosovë alëhetë s'ka posë që shduhet, a s'ka me posë kur, se o shqiptari mirë, s'ka ma mirë, o shtë i kjesi s'ka ma i kjesi, që ta kësitja kanë mujtë, të se kësitjë një dhe të mirë,
edhe këtë mirë botë, po. Vjen që ta që, dikur, që, po hinë që kështë shoqi, se ti në honë një erë. Këj du të me honë këmë hongër ka tjallë. Vjen ti honë një erë, që du të me honë këmë hongër shilë. Vjen mua zë të honë një erë, këmë hongër darkë. Du të me honë qatinat katër që s'ka hongër tri ditë. Se ja e ka një erë edhe një është në gjepë. Po është botë mirë, po bunat mirë, o burra. Pa një mua në njoni tjetër, pashkojnë të njoni të tjetëri. O, katastrofë të shku Kosova, që ta popli shqiptarë, vjetë e këm posë, mua më ka hupa i shaj, qa ditë më ka hupa i shaj, mua më ka plagos, të im gjëtarë më ka plagos, Muharrem Metolli, kush dë një shkonë, vetë në Muharrem Metolli më ka plagun në Makos, që ku kom plume në tërë, që që të në kom shmajtë. Kjo është dokument që është to që plume me dhja, këto është, e. Edhe tha kanë më më qënë burë, më mbëllon, jo burë. Kërë e policia, shkova spital, në më doktor, erë në policia, bili erë të di hajko bila, me polit më më kontrolue. Edhe, tha që më konë të shkoj të dojtë, një gjatorë ka ljuë, që më ka po, se këmë një, më ka pjagosë pa hiri. Edhe se këmë qitë njëri. E. Mirë, bëtë jazem, më të fëndrej shumë, me qenë se kemi arritur në minutat e fundit të këti emisione. Ndërkohë që do të shihemi sërish me Drejsa dhe tjera, të sërë do të zhvillojmë. A, të tjetërën bisit, dhe të zhvillojmë se kur ma në këtë shtirë se popli shqiptar që jo qitashtë, kur që konë? Popli të këqërë, në këtë vjenë kur ma shtirë se qitashtë nuk konë. Unë e këtë vitin që kaloj e këmë pasë. Se, jërë më në më mytë, më kanë bërë në është mështarë kënë më mytë, më kanë ikë më në mëtë trovisë, më kanë ikë më më shkelë me kërë tri herë, shkotë që më kanë shkelë, më kanë bërë lëmë, lëmbrë më kanë bërë, më kanë kinapuë, më kanë rohë shoplakë njerë të kësi, më kanë qënë podijë, më polici, më kanë qënë në prokuri, më kanë zonë, nuk është ajë fajqëvurë, asti pëse, ajë dhoneve, zamën bajramërgjë,